problem në këto momente. Nuk është në momentin e saj më të mirë, a i atë flak po e ndes ja Shqipëris me diasporën. Kështu ndodhi dhe në Athin, kështu ndodhi dhe këtu. Ndërsa lidhë me fjalimin, sepse Ilir duhet kemi parasysh sa herë dalin ato pamjet e shqiptarve të kapur me litar në anijen Partizani, Vlora, etj. A i ishi moment ndryshtim pa tjetër. Emocional. Dhe nga ana e majtë unë shikoja shqiptarët që futeshin të anija në përmjet litarve, nga ana e djallë shikoja këta që bërtisin për kë, për vetën e tyre. Ishte shumë emocionuese kjo. Doan, nuk ishte të bënde shumë me Partinë Socialiste. Kjo kishte të bënde me ca njerëz që janë shqiptar, që shkuan atje pothuajse lakurish, të pangrën, të uritur për çdo gjë dhe sot aty ishin dinjitoz. Pse? Ç'a takova aty? Janë biznesmen thoshë, ora thoshëm, këta më dolën tër si përmarrëse biznesmen, ora si ka mundsi? Në fakt ashtu ishte e vërtet. Dhe aty kishte edhe në karrocë ishin të paktën 4 persona, 4 burra, që unë i takova vetë, sepse do të thonë kishin ardhur aty me karrocë të invalidit, ishin invalid. Por fjalimi Ramës, edhe pse ai ka një artikulim shumë të mirë, këtë duhet t'ia vëmë nuk duke kryeministit, ishte i sforcuar. Pse? Sepse midis Shqipërisë dhe Italisë nuk ka konflikti. Ne kemi gjëra ndërzi. Marrëdhënia me Melonin është shumë e mirë. S'ka asnjë çfarë do thoshte ai, do të thonë Rama aty u sforcua të thoshte për Umberto Bosin që bleu një diplom, apo për ata polic që në fillim të viteve 90 i lirë, për çdo ngjarje që ndodhte në Itali, thoshin që para si se ne nuk kemi të dhëna se kush është autori, besohet, thoshte policia në fund, në fjalinë e fundit, që ky duhet të jetë shqiptar. Dhe këtu e mbështeti Rama për të krijuar një lloj konflikti që në fakt sot nuk ekziston fare në Itali. Duke dhënë njëkohësisht edhe shembull të suksesit. Jo, apo dhe ajo tjetra që Enea, për pas e të themelon dhe Romën, erdhin butrin dhe ndendi qik në butrin, tha Rama. Idhin qik edhe me Greqie, me Italië. Po, të Greqia, të ludën. Po, Zoti Gjafoku, jo më kotë pyeta krahasimi midis fjalimit në Greqi nga ai i fundit në Itali. E di pse, sepse pati një moment ku kryeministri Rama tha, Italia kur nuk ju ka detyruar që të ndryshoni emrin, Greqia e ka bërë. Ishte e nevojshme diçka e tillë, ishte i nevojshëm ky krahasim në momentet që dihet tensionet tashmë janë të larta. Rama nuk ka fshon gjuhën kur bën një kritik, një deklarat, një akuz. Nuk është nga ata që ka fshon gjuhën. Dhe aji e tregoj këtë, pra edhe nga Italia i prap nga svoj Greqin. Po ishte nevojshme? Po për mendimin tim, fjalimin në Athinë është një nga më të mirët që Edi Rama ka mbajtur gjatë gjithë periudës ti si kryeministër. Unë i kam dhe pjesë studimeve të mia fjalimet e kryeministrave dhe të Edi Ramës sigurisht. Dhe pa diskutim është i pari kryeministri që ka folur hapur troç në mes të Athinës për gjitha ato çështje që shqiptarët atje dhe ne këtu i mendojmë, por nuk guxon të i thoshte dikush në mes të Athinës. Rama e tha. Tani ne nuk mund ta, ky është fakt, nuk është se po mbështesim Ramën këtu. Rama punën të Tiranë nuk i ka mirë i lirë. Ai po ditë nëpërmjet kartës së nacionalizmit dhe veçanërisht të diasporës, ai po ndez një flak që po thuaj se i shuar në Tiranë. Sepse këtu, me gjithë problemet që ka që deputetët, ministrat, zvonskryministi në kërkim, janë personajët e spagut, ai nuk është në ditët më të lumtura dhe në ditët më të mira të karrierës vetë. E kuptova, po mos ndoshta diaspora, Zoti Gjafoku është pak sa më emocionale, nuk është edhe aq objektive. Ne këtu në Tiranë kemi pikpyetje, kemi drithije, bëjmë analiza për sa i përket të qeverisë. Jo vetëm që është emocionale, Ilir. Ne shtetin tonë shqiptar e kemi diaspora. Jo, vetëm emocionale, po mos shëdoj nga qenë racional. Ne shtetin tonë të dashur shqiptar e kemi nga diaspora.